nuk ka gjë më të bukur pak baziliku këtu midis edhe koktejli pa alkol është gati. Një koktejl. Përshëndetje Shqipe, ja ku jemi akoma këtu ke postacioni, ke lokali për t'ju përgatit një koktejl pa alkol. Koktejlet që ju preferoni më shumë. Një koktejl shumë të thjesht që edhe ju mund t'a përgatit një kishpia, mund t'a kërkoni ke lokali, po pare se të volim për koktejlin, bushim gotën pëllët më akull, se dersa përgatisim koktejlin edhe gotën pëllët. Teknika për ta përgatitur koktejlin na duhet sheker. Do ta mbushim plot me akull. Edhe tani shohim ingredientet. Ingredienti i parë që na duhet është baziliko. Shikoni baziliko. E kam të freskët, është shumë i mirë. Shikoni. Ingredienti i dytë që na duhet është sirupi i shiqerit. Unë tani e kam gati, nëse ju e kam shpjeguar këto videot e mia në YouTube, si të përgatit një sirup në shiqer të kishpia, mbrapa na duhet suku ananasi të freskët edhe suko cranberry të freskët. Tani jemi gati të përgatisim një super koktejl pa alkol. Ulim të gjitha ingredientët. Ingredienti i parë që na duhet është baziliko. Na duhet 3 gjethe. 3 gjethe baziliko. Shikoni, i përplasim pak i dora edhe i hedhim brenda ke Boston. Mbrapa do t'i hedhim 15 ml me shirup shiqiri. Edhe do marrim një bashku edhe do shkojmë t'i shtypim pak. Nëse ju jeni këtu tani me mua, disi ngjoni erën e baziliko sa të mirë. Tani, shkojmë hedhim 15 me suku di lajmë, se u harrova me ju thonë ingredientin suku di lajmë, por nuk ka gale, na duhet 15 me suku di lajmë. Edhe tani na duhet 20 ml vetëm me suku ananas. Brapa na duhet 20 ml vetëm me cranberry. Edhe tani, shkojmë e shikërojmë, e mbushim akull të ri, shkojmë shikërojmë të gjitha ingredientët. Edhe tani shkojmë i filtrim këtë gotë. Kjo është një koktejl shumë i mirë. Kur vinë ke lokalin, më kërkoj në jurgen në përgatit një koktejl të freskët, unë i përgatis edhe këte me baziliko, pëse është shumë i mirë. I hedhim të një gjitha ke gota, shikoni që shku me ka formuar. Edhe këtë rallë ingredientët perfect fire. Tani e mbushim ato pak me akull. Edhe si ta dekorojmë këtë koktejlin? Vetëm me një dek baziliko, shikoni. Nuk ka gjë më të bukur, pak baziliko këtu midis edhe koktejli pa alkol është gati. Një koktejl tjetër pa alkol ju e përgatita. Por rini këtu ke kanalin i YouTube-it se do vinë shumë koktejla pa alkol. Po ju keni tani po ju thotë qinqik edhe shifnë po me një video tjetër. Po këtu ke kanalin i YouTube-it, unë po ju thamë qau shipe se po shijoj pa koktejlin.